Ko do të rikthehemi bisedës në studio, do të vjen flasim mbi atë që do të ndodhë në grupimin e Zotit Basha tashmë, nuk mund të themi në Partinë Demokratike Zyrtare. Për të kuptuar diçka më shumë mbi atë që ndodhi në gjykatën e apelit ditën e djeshme, por edhe mbi mbledhjet e një pasnjëshme mbrëmjen e shkuar të Zotit Basha, kam në studio Zotin Indrit Sefa, sekretar ligjor i Partisë Demokratike. Personi kyç le të themi i gjithë këtij kalvari ligjor për sa i përket vulës edhe logos. Ish sekretari ligjor. E vërtet, duhet mësohemi edhe ne. Po patjetër. Normalisht është një pozicion që ajo me vendimarrjen e djeshme të gjykatës apelit, patjetër që nuk mund ta mbaj, ka person tjetër që e ka këtë detyrën Partinë Demokratike. Normalisht është vendim gjykate, duhet të respektuar dhe ne e kemi respektuar që në momentin e parë që dëgjuam. Po, edhe Zoti Basha tha, kemi vendosur një standard, nuk e komentojmë vendimin e gjykatës, edhe për këtë bijem dakord, po a mund të na shpjegosh pse ra kërkesa juaj në gjykatën e apelit sa më thjesht? Me pak fjalë. Gjykata lartë kishe marrë një vendimarrje dhe kishe lënë disa detyra gjykatës apelit kur të bëhet rigjykimi në apel. Dhe normalisht gjykata lartë në disa pika të vendimit, sepse vendimi ndahet me pika, kishte përcaktuar qartësisht që nuk kemi dy palë, kemi një palë, që është Partia Demokratike e Shqipërisë. Problemi ishte se kush e përfaqësonte në një moment të caktuar. Në atë periudhë e përfaqësonte Zoti Ali Beje. Kryetari Basha, pastaj ishte kryetari ishte Basha, se ishte përpara në 2021-shin, ishte diskutimi për 2021-shin, ishte në shtyrën kohë. Zoti Basha, pastaj Zoti Ali Beje gjithë me radhë. Ky ishte diskutimi. Gjykata, me aq sa kuptuam dhe aq sa kemi marrë informacion, ka vlerësuar që ka pas dy palë procesi edhe një palë nuk legitimohet të bëhesh ankim. Domethënë ky ishte verdikti i gjykatës. Po ne normalisht presim mendimin arsyetuar për të kuptuar qartësisht se çfarë ka se çfarë ka vendosur gjykata. Dhe pastaj për të kuptuar, për të bërë një analizë tonë ligjore në lidhje me vendimin. Në një prononcim të shkurtër përpara se të niste mbledhjen ditën e djeshme në orën 17, Zoti Basha e lë të hapur edhe rekursin. Do ta konsideroni diçka të tillë tani mbas dy takimeve të një pasnjëshme mbrëmjen e djeshme? Shiko, unë mendoj që kjo është një vendimarrje kolegjale dhe normalisht do ta marrin në mënyrë të përbashkët të gjithë neve që ishim pjesë e atyre strukturave aty. Por nuk mendoj që është momenti për të dhënë zgjidhje ligjore, por për të dhënë zgjidhje politike. Një rekurs në gjykatën e lartë vetëm do shtynte në kohë, ndërkohë që nuk ka asnjë efekt, për sa kohë që përfaqësimi i Partisë Demokratike bëhet nga Komisioni i Rithemelimit, edhe normalisht është regjistruar në regjistër Komisioni i Rithemelimit e gjitha me radhë. Po, zgjidhja politike cila është? Pranon vendimin e gjykatës, atë çka kemi thënë dhe unë personalisht e kam thënë disa herë që çdo lloj vendimi i gjykatës do respektohet edhe un jam për respektimin e vendimit të gjykatës. E kuptoj. Për të mos bërë rekurs. Çfarë ndodh nga tani e tutje? Me Zotin Basha, me deputetët që ndjekin, me gjitha strukturat që janë ngritur, se ju keni paraqitur edhe programin për 2025-ën. Shiko. Diskutimi është që ne nuk kemi ndarë me Sali Berishën kush është Vula, Flamuri, ku është Selia dhe ku janë gjithë simbolet e Partisë Demokratike. Ne kemi ndarë për vizionet të ndryshme, për modele të ndryshme të drejtimit Partisë Demokratike, edhe për ide ndryshme që kemi për Shqipërinë. Qofse ne kemi bërë një qendrim që nuk mundet që në Partinë Demokratike të ketë persona të shpallë non grata nga partnerët tanë strategjik, nuk mund të pranojmë kursesi që të jemi në një subjekt ose të jemi të drejtohemi nga një person që është non grata nga partnerët tanë strategjik. Patjetër që ne jemi në Partinë Demokratike, jemi antar Partisë Demokratike, kemi kontributin tonë aty, patjetër që është kjo. Por ky është një qendrim politik që ne kemi mbajtur. E kemi zgjedhur vetë. Madje kemi zgjedhur që në momentin kur u shpall non grata Tom Doshi, u shpall Aqif Rakipi, u shpall Vangjush Dako gjithë me radhë, që kërkonim nga Partia Socialiste që të bënte një distancim nga personat e shpallur non grata. Sot kemi në krye të Partisë Demokratike Sali Berishë që është shpallur non grata jo vetëm nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe nga Mbretëria e Bashkuar. Sot thonë që e dëgjoni retorikën çfarë thotë, që nuk ka asnjë provë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për ta nxjerrë. Tani ku i duan këto provat? Në Amerikë po bëhet në Britaninë e Madhe, në Angli po bëhet një gjyq apo jo? Ishte një gjyq me sesion të hapur dhe një gjyq me sesion të mbyllur, që paraqet prova home office në lidhje me vendimarrjen e tij. Do jep konkluzioni besoj për 2-3 javë. Nëse do jetë konkluzioni që lëm në fuqi vendimin e home office për ta shpallur non grata Sali Berishën edhe gjyqësisht, çfarë do thonë?
kryetari i partisë më të madhe në opozitare do jetë partner strategjik me Britaninë e Bashkuar, me Mbretërinë e Bashkuar, me Anglinë. Se s'ka mundësi, qofse ka një vendim gjyqësor që e lën fuqi deklarimin non grata të zotit Sali Berisha, të Sali Berisha, i bie që ata nuk kanë këtim mbrap. Apo ja, se ka një vendim gjyqësor pasaj në fuqi. Po nëse kemi një kryeministër zgjedhur nga figurat e reja të ish rithemelimit tani, edhe nëse kemi një rotacion politik shiko, në 2025, pavarësisht se zoti Berisha është padur non grata. Po është vizioni pra, është e gjithë ideologjia dhe gjithë mënyra se funksionon partia është e tillë. Çfarë thon tani? Në mënyrë insistive, ne dëgjojmë që do kandidoj Ebija, që është po ashtu non grata, për kryetari Partisë Demokratike. Tani ai nuk është më parti. A nuk ka lidhje më me partinë? Mirë, Zoja Maltezi nuk e ka pranuar që unë do i futem kësaj gare, ama ka thënë jo, nuk kandidoj unë me Sali Berishën. Edhe Sali Berisha tha nuk kandidon kundër me. Po, do një ka një lloj logjike. Po, nuk kandidon kundër me, ka thënë. Po tani çfarë do të ndodh me ju? Do të jeni fraksion, do të largoheni fare? Është një vendimarrje, ajo është një vendimarrje, ajo është një vendimarrje që normalisht i takon e para një individuale e secilit, domethënë si e ndjen secili. Dakor, Seva, po dje keni zhvilluar mbledhje të rëndësishme, në orën 17, kolegjet e kryetarëve tani, ka disa, a mund ta thoni diçka? Ka disa alternativa, ka disa variante, ka disa zgjidhje që normalisht do diskutohen, pasaj do ketë një vendimarrje nga një grup nismëtar ose nga deputetë.